Lufta e Rusisë në Ukrainë ka hyrë në javën e tretë ditën e njëjtë me asnjë prej objektivave të nënvizuara që nuk është arritur, pavarësisht mira njerëzve të vdekur mbi 2 milion të arratisur dhe mira të tjerë të ngecur në qytete nën bombardime të vazhdueshme. Ministrat e jashtëm të Rusisë dhe Ukrainës u takuan ditën e njëjtë në Turqi, që është kontakti i nivelit më të lartë mes dy vendeve që kur nisi lufta më 24 shkurt. Megjithatë, sipas raportimeve nuk është bërë progres në negociata. Dmitrio Kuleba i Ukrainës tha se nuk ka marrë ndonjë premtim nga Sergei Lavrov i Rusisë për armëpushim në mënyrë që ndihma të mbërin tek civilët dhe të evakuon qindra mira njerëz të ngecur në qytetin port të Mariupolit. Erdha për bisedime me dy detyra. Një prej tyre ishte të organizojë një korridor njerëzor drejt dhe nga Mariupoli. Ky qytet përballet me situatën më të rëndë humanitare. Detyra e dytë ishte rënja dakord për të paktën 24 orë armëpushim për të zgjedhur të gjitha nevojat urgjente për njerëzit e ndikuar nga lufta. Lavrov nga ana tjetër nuk tregoi shenja të ndonjë zbutje të qasjes, duke përsëritur kërkesat e Rusisë që Ukraina të çarmatoset dhe të pranojë statusin neutral. Autoritetet në Mariupol deklaruan se qyteti porti është goditur nga sulmet e reja ajrore ditën e njëjtë në mëngjes dhe se Rusia ka kryer genocid duke bombarduar një maternitet atje ditën e mërkurë. Lavrov tha se ndërtesa nuk përdorej më si spital, por ishte zënë nga forcat ukrainase. Zëvendës kryeministrja Irina Vereshchuk tha se Ukraina do të përpiqet të hapë 7 korridore njerëzor ditën e njëjtë, përfshirë një tjetër përpjekje për të arritur Mariupolin. Misione ditore për të shpëtuar civilët atje kanë dështuar që prej ditës së shtunë.